nisjen e punës e këta kryetarë? Njëre para, zjerët si tila, u bëmi në që majten, jenë kategori kushtetuse obligative, si tila është dashur të mahen, është dashur të mahen edhe atëherë kur janë dekretu njëherë, më sketë pra nevoj për shtyrje. Tani, kontestimi i të tyre, ndërhyrja nështë apresioni politike dhe i partnerve ndërkomtarë, që ato të mos mbanë të shtyrat, është pasoj e mos analizës në kontekst të mbajtës ose jo të tyre, ose mos krimi të rëthonave politike, procese të tila politike, që si e linderi aty sa të kriot ajo vakonci institucionale që pas të imponuin zhjithet dhe të rushme. Këto unë edhe pa unë bajtur, këm pas mundësin të japë opinionin tim dhe I kam konsideruar prej atëherë se legitimiteti tyre politik, efekti tyre politik, do tjetë i diskutushëm. Si proces, kemi të se kemi kryu standardi institucional për organizimin dhe mbajtën e zgjedeve, në aspektin e regulave, parimeve demokratikës e respektuar në dhe në bejë, <coughs> edhe në vendet e bejës, por që është janë shtashtë e karakterit politik dhe u po, se atje edhe vetaj proces gjëdhor, edhe gjithë shka që është zhvilluar që nga shtatori 2021, e diri të akti i fundit i zgjede, pra aty përfshinjë ato përplaset atërshme, marveshjit e ndryshma të i kushtetu, se që kim përmend disa herë, e diri të këto gjithë, mendoj se kanë qenë ti është një skenar, të cilin mire kanë ditur edhe Kryministri Jonë Përë dhe Vucicin Veograd, edhe i din mire se cilat janë efektet e tyre e, politike. Unë e konsideroj se rezultati politik apo efekti politik është i diskutushëm, apo është nul, për këto zgjede, për kundra zi, tashti do t'ja fuqizojnë pozicionin e vëqicit në bisedimet që pritët të mbahen. Se në ndojnë e... që do t'ja fuqizojnë? Pse, po shqipe, faktisë se kemi pas me ndikon 45.000 e diçka njerëz me të drejt vote, që nëse i përkthejmë në numërt banorve, përbëjnë i shifër të madhe, e, Dhe nga këta 45.000, nga komuniteti serbë që dominon në këto teritu 4 komuna, kanë dalur 13 qytetarë të komunitetit serbë. Kjo të regonë se ki një referendum të tipit Albinian, dhe të din të asil situatën dhe rektu, për të i thanë edhe Serbis, po edhe partnerën ndërkomtarë të ledzojnë, për kunder qëndrimive, për ajo është qëndrim parimor dhe atë duhet të bëjnë, du pro zgjedeve, njohë e zgjedeve, këta E, po ju thuët hapur se një plebe shqitare, sërbet e ati komunitetit që jetojnë atje, qytetarët, kosovarët, komunitetit sërbë që jetojnë atje, nuk e respektojnë rendin kushtetusje e redikë Kosovës, nuk e përkrajnë dhe nuk e njofin asë Kosovën, asë vëprimet institucionalet të jasë shtetin e Kosovës. Kështu lëtëzohet kjo situatë, kur në kretë banorët e E pjesës vërjurët Kosovës, komuna vërjurët, kanë dalur 13 qytetarët komunitetit serb, apo 1.000 e diqka votuës oh. në 45.000. Do me thonë, nëse dikush pretendon nëjë legitimitet politik, po që i të rezgjëdhve, atër tinglon që sharak dhe ju serios në raport më shtetit. E qa me ju se do duhet të shtyëshin këtu zgjidhe, apo se sepse lisa jo. serbe i bojkotoj, tash qëar jo. do duhet Kosovat të bënda? Jo, shife, Une i përmenda shkara, zi se zdeshtë hamunar në detajet të procesit politik me theksën nga ardhja në qëvri e kësaj nomenklaturë politike kryu me kurtin, por nuk do është në detajet e gabimeve dhe primeve politike në dëm të Kosovës që janë bë, por e fiksova shtatorin njështë pastaj zhvillimet e 22 të dhe marveshet antikushtetuse, qovë për targat, qovë për tje, të vetë në, dhe më thanë, këto në kanë silë në situatë, në një proces politik të pa analizuar mirë dhe të pa koordinuar me partnerët ndërkomtarë që të cilët sajrë kemë bashkëpunu me ta kemi pas rezultat politik të mirë, në kanë silë në situatë